Mirë mbrama shpirtat e bardhë. Ju kom thonë edhe po jau thom edhe një herë. Kur nuk shitesh, nuk blehesh, nuk intimidohesh, nuk shantazhohesh, nuk friksohesh, që është ma kryesorja, si përfundim, i keni qëto statistika, sa po mi dërgun disa miq, edhe mundeni edhe vetë me hi me i po, edhe me i marrë me i kalkulu. Unë si Valton Hasani, qytetari i thjesht i lindur e rritur në Ferizaj, e në anën tjetër komplet opozita, përfshirë edhe frizerkën me ta, do me thonë janë shifra enorme, mundeni me i po vetë tash qëto poshtë, përveç postet publikune dhe followersat që kanë më shumë se unë, kur gjë tjetër nuk kanë, as ndjekje, as lajka, as shikime, kur gjë tjetër hiç. Kështu një pamjet e sheni vetë. Kush jam unë edhe kush janë opozita. Llogarit tash me i krahasu këta me babën Albin. Pa s'vjen shpreja ajo punë bre. Unë jam të dal boll, unë e kam i pensioni u kismet. Babën Perujna, kur ta vynë ai, e shtina pak maran tani.